Këte e kam thënë unë edhe unë e kam thënë një vit përpara. Edhe ju e thani, pra jo kotë nxorë asnjë kohë. E kam thënë në këto kushte, sepse versioni im për cilin unë kam pas bindje absolute, duke qenë edhe në atë pozicion, sepse zakonisht njeriu kur është në pozicion e ka të vështirë të mbajë disa qëndrime që marrin konotacion politik. Por kur është hapur debati, unë kam qenë dhe vazhdoj të qëndroj fort që institucioni më i rëndësishëm ka pikpamja morale që përfshin të gjithë vullnetin e atyre që njohin politikën, që e mbështesin politikën, për dhe atyre që janë indiferent dhe politikën, është institucion prezidentit. Pra qoftë në kushtetut, qoftë në realitet, unë jam që prezidenti e Republikës Shqipëri, për aqë sa kompetenca ka, sepse duhet prevaloj morali para kompetencave. Duhet zgjidhet drejt për drejt nga populli. Dhe fakti që as Partia Demokratike, as Partia Socialiste, qysh nga viti 2008, nuk e elaborojnë këtë tezë. Ma dje sa herë hapet, janë kundër, e kundërshtojnë, dikush e kundërshton haptas, dikush nuk e kundërshton, por pret radhën që të votoj presidentin e ri me 71 vota. Tani, në këto kushte, unë them që Partia Socialiste e ka libin. Pse e ka libin? E ka libin sepse nuk ka me kë të bëj interlokucion. Me kë do bisedoj. Opozita është në krizë totale, ne sa po e thëmë. Pra, edhe kur shkon për të bërë një pazar të rëndomt në tregun e qytetit, në rasën në tezë ku ti shkon të blesh diçka, nuk e njëri që të përgjigjet atër, do shkosh ke tezë nga tjetër. Kur të kam thonë këtu, problemi nuk është personal, për shumë parimor dhe institucional, kam thonë Shqipëria nuk e ka luksin që të binë në bipolarizm politik. Pse? Mjafton një palë të bjerë në krizë, palë tjetër mund të bëjë gjithçka. E para, e dyta, mendoni ju që Rama kalon në një rast për t'i lënë opozitës apo për t'a lënë një faktor ekstra politik institucionin më të rëndësishëm nga pikpamja formale, sepse je pasi që ndodhi në këto 5 vite në marrëdhënie me Metën. Pra ai mund të bëj loj, mund të çojë njerëz që të negociojnë, por në fund fare vendos vetë. Je sigurt që do vendosin vetë?